Jo, përshëndetje dhe mirë se vini te kjo video e re. Shqipet e mia, ju ka mungu shumë, po nuk ka mungu për vetëm një sen. Një send. E di pse? Me thonë drejtën, më ka pas nxjerrë gjo Gmaili edhe se më bote me as me shku në YouTube. Edhe unë nuk pa ta bo video, okej, këti lej këto. Ja nisëm direkt, shqipet e mia. Oh, sa veta! As fris një riska. A e. E po me mbyllëm të shi. Ja, prap vin këto. Okej. Ka. E, prit. Kaj të marrë telefon? Nuk lijohet, shoku. Ne kena pas këto si tjera policisë, po këtu nuk lijohet. Okej, makarona italiane. Okej, fix. Që e këna këtë djali këtu? A, si ka i zëtë shumë. Ja bëjnë 18 e 32 e 35, hajde. Okej, ja marrëm shtë ne, 6.84. Si e ke milioner ti? Uj, kjo policia pas ka marrë shumë gjona. Pasha zotë. Se bje? Jo. 1, 2, 3, 5. Kjo pas ka marrë i kafe. Hajde, 30, 10 shqipe bëjnë 40. I vetëm i 7, shqipet e mia do lyme dhe Granny. Si ka kështu 7, do lyme dhe Granny, shqipet e mia, dhe ca loje harror se s'kena lyt fare. Se ke kjo accounti ta dini gjithë ju sa kjo video si bëhet virale kjo. Besoj, inshallah. Shqipet e mia, mi shof se bohen 15. Fix, fix, fix fare s'ka panalim. 15 do luj Granny. Mastaj kena me bo, kena me lujt shumë loja, horrore, si kur për shembull Baby Alone, si është një orë sa e gjatë. 15 like-a, e shë për shqipe sa pak. Sa pak like-a, i t'ju thonë. Okej, kena shku nivel 6. Prit? Oh shit. Ah, u ka zgjatë pak, s'dia a mund ta kuptoni, bro. Kjo mund të zgjatë deri atje në fund. Okej. Fix fare. Asni nuk pas ka kërkesa kësaj here. Hey, yeah, I'm still in line. This place is so big. I feel like I've been standing here forever. I swear, I always end up in the slowest line, but at least the store looks nice. Po shok, e bëj gjo kjo, po së di. Po nese. 56. E, po. E një 7 e 50. Okej, ah, mungoka, ah. O i futa 50 në shok. Ti e hapi në është lekë shqipet e mia? A është gjina? Fu, Një 3 e 32. Okej, s'di shqipe. Tu po gati për me lut Granny unë, bro. Brota. Pas ka vdek berberi. This place is so busy today. I feel like I've been standing here forever. I swear, I always end up in the slowest line. Prit, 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 prit. Okej, një e 86. Kjo goca ishte e boj sho, po do me mësu kishi gjë loja se si mund ta nxjerrë sho, bro. Unë du me nxjerr këtë. Për shembull, po s'di si me nxjerr. Okej, fix fare. 0, okej, fix fare. Okej, 3. O jo, 6. Ah. Ka, mos mund të kalosh më tjetër shumë, po vje knejta. I ka ca glitch i ke loja, po varet se vetë. My first love life, no this. Freeze my love, që të thonë atje o plak? Pas a leon gruja më duket e ne ka këni për me la hallet me ne. Okej, a, sa veta! Ja ke lytera të shoh. Okej, 72. Po. Pak i fusim një 10 që 72. A, shipe. Se kam kuptu fare o shok se ku keni. Ja, s'kuptohet o bro. 17, E kam një me një shipe se ka përtar dhe i leo masit është. Të në gjo muzik. Diktator. Okej. Ti pas është qindasëm. 72. 75. Hajde mo. Të fusim edhe një kështu. Edhe bëjmë 72. Shumë veta im t'i dalë 72. Nuk lejosh me telefon. Që është kjo? Ah, shi kam i të ri. Qa ki telefon që shto ato të telefon? Aj mo, luj mo. Shqipe se sa e vërtet. Okej, 72. Okej, të shoh një herë jashtë se mos ta ka qitë belaja. Shqipe kjo loja veç shku një supermarket e ka për të dalë një gjo që shto. Okej, flak fare. U, këto, t'i vlejnë, këto. Jo, të jo. Vaj, la shisha. Ta lim këto të përkoti, pak. Këto ta lim këto. I pas këmë dy unë, u, do ka gjashtë. Dy jam, okej. Qa me bo, shipe. Oh, shishe ujti. Ku let shishe ujti? Ah, nuk ashtu. Ta lim që do! Marrim të këtu. Pop, pop, pop. Ah. Ti limash. Besoj se s'kena që me lanë, e po. Hajde, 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 hajde. E. Okej, fix fare, 199. Ah, shkoj t'i vene këto dy më fali për vonesën se kisha ca punë. Ah. Ah, shipe. E 7 72. Okej. Shumë veta ti qillu me 72 o shok. E imagino ti o zeme. 72. Ore ju kam e ju. Eh. Shipen pu bo nervoz se s'tina në lesht. He, mirë je! Ende, dy ende, kina morë 136.000 lek. Okej, hajtë porosis me i gjo. Po, se gjëra të reja, uuu. Pa luti, Po ti herë? Shqipe s'di që me blejtë shok. Prit, ne do blejmë. E blejmë freezer ferme? A, shire, shtrejta. Banak. Freezer ferme vogël. Ja, mos s'na duhet i për momentin të hapim këtë dysha. Pse shkoj kështu? Po vajtë që ka për. Ah, shëbejna qina, gripa. Okej, erdhi në ky. Ilaçet me orar, besoj? Besoj se duhet me i pi ilaçet me orar, zemra se vajtë mos i ka vdek vjerra. Se i dorez kështu, i dorez kështu e të kështu. Ej, bismillah, bëra krime nëse jam katolik. E... Okej, është... Ah, sa pas ka morë shi kjo. 2 sekonda! 2 sekonda se jam të shku. Një pesë, ma mirë me pas shtu. A dhe pak. 5.97. A dhe pak. Ti bëjmë shpejt që shto shqipet jafë dhe shumë për shkur. A shkova 200, okej, ti blejmë këta mos ta mërzisi ki qoni kështu. Bëllena bo. O sho! O shpari ish 200! Të shti e boni 200 e. Ah, pasëm gatru me këtu në zemra. Shi, ka 250 se me qenë ma nalta neta. Do i kishëm tërbu fare. E 33. Yeah! Në store shop. Pas kënë dalë produkte të reja, me morë mish. Ah, me kap upgrade later, me mshi venin prap. Ta ishim këtë. O, shqipet e mija pas e dalë shumë gjëra të reja. Shpresoj 15 like, do lyë dhe këtë, mos i toni se harroj këtë edhe lyë ato tjerat. Okej, 10 e kështu. Besoj se kjo episodi 3, ki episodi 4 mund ta bëjmë një episodi 5. Sa doni e luj? E bëj. 62. Okej, fap 3000 9. Ah. Okej, një, 12, e 77. Se s'ta ka ardha i Leo Masio, bro. Shpare kisha i ndjenjë se ka përtash, bo. Ajde, mo. Ashtë i qik me grip se dhe këto viroza gjanat. Am me grip. S'ka fa i shkreti. Ku të vje gripi të vje. Me të kapela të zejnë. Grip shuhet. Okej, 3000 lek. 3 euro 20 cent. Tën, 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 tën. Okej, të shti shqipe. E 89. Ej, ragazzi me lekt. Për me blejë frigoriferin. Hey, Oh, i kina duket lekë frigoriferin. this place is so busy today. I feel like I've been standing here forever. O shok. I swear, I always end up in the slowest line. But at least the store looks nice. They've got some new displays near the entrance, and I think they rearranged a few sections. Oh, and they've got a deal on those chocolates you like. Oh, sure, Anyway, cool. what's up? Are you just calling to check in, or do you need me Që to po ta grab some? nonën. Që ka lidhje kjo shqipe? Ky frigoriferi e i zejmë na hik neve. Prit ta presim pak ta shohim. Okej, 12, 11.